pasi që njerëzit janë burimi ynë më i vlefshëm dhe ardhmja jonë është në shkollat tona, sot duhet të aplikojmë qasje të mençur në zhvillimin dhe menaxhimin e burimeve tona të vlefshme. Analiza e nevojave të tregut të punës dhe shkatësive, perspektiva për të ardhmen përqendrohet në qasje shkencore duke parashikuar të ardhmen në të mirë të ekonomisë së Kosovës dhe mirëqenies së përgjithshme. Kosova ka popullatën më të re në Evropë me përdorim masiv të pajisjeve digjitale duke qenë të pestit në renditje për mbuluashmëri të shtëpive me qasje në internet. Prandaj duhet të aplikohet qasja STEAM, bazuar në shkencë, teknologji, inxhinieri, ndërmarrësi dhe matematikë, e cila paraqet bazamentin për horizonte të reja dhe industrinë 4.0, në përputhje me agjendën digjitale të BE-s dhe frymën ndërmarrëse mendo për të vepruar. Studimi, analiza e nevojave të tregut të punës dhe shkatësive, perspektiva për të ardhmen, është realizuar në kuadër të projektit ALED 2, duke u bazuar në gjetjet dhe rekomandimet e anketës me 300 biznese, si dhe shqyrtimi të thelluar të dokumenteve strategjike të Kosovës dhe BE-s. Të gjeturat e kësaj analize tregojnë se në vitet e ardhshme zhvillimi i shkatësive duhet të fokusohet në këta sektor ekonomik: agrokultur, përbënimi i ushqimit, inxhinieria mekanike dhe energjia si sektor shtesë. Si rjedhoi, projekti ALED 2 do të fokusohet në përkrahjen e këtyre shkatësive profesionale: shkatësitë inxhinierike për profesionet, inxhinieri mekanike, inxhinieritë energjetikës dhe elektroteknikës, shkatësitë për agrokulturën dhe profesionet e bujqësisë, të teknologjisë ushqimore dhe veterinarisë, shkatësitë që lidhen me teknologjinë e informacionit dhe komunikimit, si shkatësitë të nevojshme që po ashtu përkrahin zhvillimin e të gjithë sektorëve të lartë përmendur, e ku efekti do të shtrihej në këto profesione: zhvillues aplikacionesh, profesionist të bazës së të dhënave dhe rrjetit, teknik të telekomunikacionit dhe transmetimit, teknik të internetit e të tjera.